pse dritaret në avion kanë një vrimë të vogël. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Kur udhëtoni me avion, shumë pasagjerë zgjedhin sediljen e dritares dhe jo atë në korridor. Pamja nga lartë që ofrojnë avionet është padyshim unike sidomos nëse kaloni mbi pika të caktuara. Kjo është arsyeja pse shumica e njerëzve zgjedhin këtë pozicion pranë dritares ovale. Nëse I përkisni kësaj kategorie, mund të keni vënë re zbrazëtinë e vogël që ekziston. Ndoshta jo, pasi është një vrimë shumë e vogël. Herën tjetër do të shihni se përbëhet nga tre panele. Zakonisht, në fakt, ato janë bërë nga materiali akrilik. Gjami I brendshëm I dritareve në aeroplan, I cili ndonjëherë quhet seksioni zero, është thjesht për të mbrojtur tjetrin. Tjetra është gjami I mesëm, I cili ka këtë vrimë të vogël në të. Kjo quhet edhe ndezje. Në fund është gjami I jashtëm që është më I rëndësishmi. Por cila është arsyeja? Ndërsa një avion ngjitet lart, presioni I ajrit në kabinë rritet. Në të njëjtën kohë, sistemi I kompresimit në aeroplan e mban presionin e kabinës në një nivel të rehatshëm dhe të sigurt. Çfarë do të thotë kjo? Që presioni brenda avionit gjatë fluturimit është zakonisht shumë më I lartë se presioni jashtë. Në thelb, dy xhamat e jashtëm të dritareve të kabinës në aeroplan janë projektuar për të përballuar këtë ndryshim presioni midis kabinës dhe qiellit. Qëllimi I kësaj vrime të vogël të ventilimit në dritaren e mesme është të lejojë që presioni të barazohet midis dhomës së pasagjerëve dhe hendekut midis dy dritareve të brendshme dhe të jashtme. Kështu që presioni I kabinës mbi avionet gjatë fluturimit zbatohet vetëm në xhamin e jashtëm. Gjithashtu, ka edhe një funksion tjetër të vrimës në avion, të çlirojë lagështinë nga hapësira e ajrit dhe të parandalojë formimin e ngricave në dritare apo edhe mjegullimin e saj.